Jam Dritani, jam 17 vjeç dhe vim nga qyteti Ulqinit. Me muzikë kam filluar të mirem që një kohë gjatë. Filluar pas e ti bia gitarës e që atëherë gjithë që ka pas lidhje me muzikë në Katërhek në Falmyre. Kam marrë pjesë në festivale e fëmive, dhe më hanë në Ulqin dhe në vendet e tjera të ndryshme, ku kam marrë edhe disa çmime. Mirzabina The Boys, ti vjen nga Ulqini, por ke lindur në Tivar, okej? Okay? Dhe ka ardhur me? Vlaun. Me vlaun, falenderit shumë që erdhët në The Voice. Hera jota e parë që vjen The Voice. Po. Sa e frikshme, emocionuese. Dhe shë janë emocione pozitive, dhe më kanë nga kina ndjek për Voice në televizion dhe në është duke se një sfit interesante. Dhe shi t'gatë që m'jemi dhe m'hanë për dalë të kjo skenë në fazën e parë. Shpesojmë që ta kalojmë këtë fazë dhe po ta kalojmë atërë flasim dhe për fazët e tjera. Shpesojmë që spaku njëri ta shtyp butonin. Dritan. Dritan? Po. Nga vjen? Nga Ulqini. Nga Ulqini. Një gjot Dritan. Këta dy jënë të mushun me meshkuj. Unë se kom asnje. Unë atë më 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 Lasë në çokolata dhe këteja. Një zë shumë i bukur, pak i veshur, i bukur. Ai bukur, e kisha të veshin, e kisha shumë. Katife, katife. Shumë katife ishte, edhe materiali zgjadhi shumë. Jo, më kush le me fol. Harroje. Un po pshtes. Jo, më zot. Fol. Ha, folni, haj. Fol. Haj, vazhdoni. Jo, unë s'flas, foli Alma për gjithë ne. Hajde, të Alma, mos i shif këta, kotishe, stili, vjen të stili. Oh, e në qëfar kemi, ne? Ne me stil mani, se me që tjetër, ha? Që të themu të ashtë? Ti, po ti duhet... Ti duhet thua që finalen. Ti? Ti duhet thua që fjallin e fundit. Unë zgjendë... Vetëm një emër, vetëm një emër duhet të thush. Olë. Unë zgjendë Almer. Hajde të Alma! Mirë se vjenë. Okej, do me thënë, One Republic iku në beteja Pink Floyd-en, a më? Shur është të bëshojnë, të bëshojnë, të bëshojnë, diskutan njërë, të bëshojnë, të bëshojnë. Jam shumë e lumëtor që Dritani erdi në ekipin tim dhe nuk shkoj tek Aurela ose Sidi.
Sepse gjëja që më së shumti më pëlqeu te Dritani është stil dhe është shumë rrallë të gjesh djem të cilët në vokalin e tyre kanë një lloj veshje aq të bukur që një zë që e kontrollojnë e mbi gjitha një stil që jashtëzakonisht më pëlqeu.